përmendët rastin konkret edhe do të lidhe me këtë. Kjo quhet edhe marketing i drejtë për drejtë në kuptim të ligjit për mbrojtje të dhënave. A marketingu i drejtë për drejtë është i ndaluar, por nëse ne kemi dhënë pëlqimin paraprak te kompania, te biznesi që dëshirojmë, sepse kemi trajtuar edhe raste të tilla, me anë njoftu për zbritjet, për produktet e reja, atëherë ajo nuk është, edhe nuk ndiqet sipas ligjit tonë. Por në rastet kur ju vin këto SMS-a, ju lutem do lajmëroni. Pastaj edhe tjetra që dishta me ndërlidhë është se nëse ne i ofrojmë dhënat tona personale vet, shkojmë, dalim shesh, kur dalim ne në shesh edhe na merrni fotografi nga mbrapa ose diku, ne nuk mund të themi se kemi privatësi aty sepse ne veç kemi dalë në një vend publik. Po. Ku mund të mirret, por ajo nuk mund të kishë përdoret, të shtrembërohet. E atër, linë tani kjo pjesa tjetër, që duhet të trajtohet keq përdorimi pse një person mund të dalë në shesh të ecë edhe mund të mirët fotografia ti, po jo të keq përdoret pas taj fotografia. Te privatësia është edhe kategori kushtetuse, pra është nenje 36 që regulën dhe kushtimisht e garantën të pacënuesh me privatësinë çdo qytetari duke segmentuar pas taj dhe elaboruar në detaje në disa pjesës atjera, por tek privatësia problematika është tek kamerat, pra gjithandej ka kamera, kush i kontrollon, zdihet, sidomos është edhe telashja në për objekte banimi, që vihet dhe nga tentativa për të ofru siguri, ofruat edhe mundësia për abuzim. Si regulohet kjo çështje dhe si është situata në teren, pasi ju keni bërë edhe inspektime për këtë çështje. Pra, sot jemi një lloj Big Brother, kështu ketë shoqëria thënë ndryshe, pra njerëzit edhe në për balkonet tyne, po qesin kamera, veç me inqizur rrugën. E sakt, Agencia për informime e privatësi tashmë e ka mbulu tërë teritorin e Kosovës, përjashtu 4 komunat në veri të vendit, përsa i përket videovëzhgimit me kamerë në sheshe publike. Në shumë qytete, Kosovës kemi gjetë, po flasë për qytetet, të kuptohemi, jo dhe për fshatrat, a në shumë qytete, në shumë komuna, kemi gjithë që kontrolus të këtyre kamerave kanë qenë vetë komunat. E kemi njës me pejën, kur ka qenë zyrtari për mbrojtën e dhënave, që ka qenë vetë sinjalizus dhe ka kërku që të regulohet. Dhe nga ai rast, ne kemi vazhdu pastaj me një plan të veprimit në gjitha komunat, edhe sot në Kosovë, në gjitha qytetet, kamerat e vendosura në përsheshe publike kontrolohen dhe mbikëqyrën nga policia e Kosovës si vetë një autoritet që e ka këtë drejtë. Ndërsa, përsa i përket kamerave në biznese private, kamerave në banesa kolektive, kërkesat ligjore janë shumë të qarta, në banesa kolektive nuk mund të vendosët kamerat pa e pas 70% të pëlqimit të banorve, duhet të jenë shanjat... 70%? 70% duhet të jenë në nënshkrimat, pëlqem. Në që mi bua aty në 30%? 30% që, ndëgjom, kjo është edhe hapsira që e len ligjit, dhe me thonë, jo gjithëherë ti mundosh me siguru, sepse qëllimi i vendosjes kamera është sigurimi i pronës edhe i qytetuarit, dhe me thonë i njeriut. A në rastin kur legislacione ka përsaktu 70%, këto edhe na e kërkojmë. Hipotetikisht një hajdut mundet me marrë një banesë me qira, në një ndërtes dhe me i përcjell këtë lëvizjet e banorëve. E tash jo, e tash është jo. Edhe pastaj me e po kush është në shpinë sa ora, kush del sa ora dhe pastaj me kry punën ilegale. E ta qarojmë edhe këtë pjesë, jo, nuk mundet me po gjithë kush ata. Shtu funksionën, pra, fatkecisht. Por që ata jemi në këtë fushat që ti ndërgjëtsojmë, ti thrasim krejt ata qytetuar të cilet kam problemet të tila, të na drejtojnë neve, apo edhe të ndëgjojmë këta dhe ti kërkojnë të drejtat e veta. 70% e banorëve kërkohet. Duhet të merret një vendim, një person ose dy për të fsona.